Balkan. Tako zoj. Se gjithmonë ti zien Kazanin. Do të ta shuaj zjarrin. Që njerëzit e tu të mos kenë me se ti nxehin lakmin të shethemet. Të mos zien ushqim në të për ujqrit që qëndrojnë në gatishmëri dhe të lëshohen për glabërim. Në vetë mërshmja, kanë përfituar. Je i pashpjegueshëm. Ke zier gjithmonë në dëmin tëndë dhe zemrën ta kanë shkrir në dhimbje, në zjarin që këndezur vetë, të tjerët kanë shkrir hekur. Dete ke shumë, hidhe atë në njërën prej tyre dhe në vatër në zjarit të shuar, mbi ullinjt, me gjithë se ullinjt ke shumë, e shumë dhe dafina, dhe plumba këtu rriten, por çudi. Ka munguar paqja dhe janë haruar kurorat, rritë Balkan, ullinjt, dafina e plumba, mos prano të zihesh Kazan, sa atje gjithmonë kanë hedhur trupa tuaj. Nuk të lejohet më të gjykohesh, kundër përgjigju me kurora dafine, dhe jo, mos u mashtroni me intriga lakmije. Lakmitarët tallen me ti, sepse të zilepsin bukurin. Ke shumë lloj këngë valle. Bashkoj në një ansambli balkanik. Paqja e Europës varet nga ky ansambël. Paqja e Europës varet nga ky ansambël. Nga Konstantin Vogli, marr nga libri Buzëqesh me yjet.